Të dashur, shokë e shoqe të babait tim të shtrenjtë. Siç ju gjithë e keni njohur, ai jetonte me zemër këtë familje të dytë, familjen e madhe socialiste, me të cilën u lidh qysh në lindje të saj dhe nga e cila nuk u nda dhe as nuk na ndau as ne, familjarëve të tij, prej halleve e sfidave të saj, as edhe një ditë të vetme. Imati ishte vetëm 30 vjeç kur në zgjedhjet lokale të vitit 1992 mori nga gjirokastritët mandatin e qytetarit të parë të vendlindjes. Nuk ishte besoj një barë lehtë për vetë traditën e madhe, kompleksitetin e zonës dhe le ta themi deri në fund edhe karakterin e fortë dhe natyrshëm ca të kanjostën e gjirokastritëve. Një ndër ato plot gjëra që zoti haroi kurrë Timeti, është se ndoshta edhe pse ai ndjente peshën e madhe të përgjegjësisë publike, ne u rritëm me presionin e vazhdueshëm për të qenë shëmbullor në mësime dhe të mirë sjell në shoqëri. Mbiemri ynë u bë i njohur shpejt, kur ne ishim ende shumë të vegjël dhe Timat Adheu e thiri nga gjirokastra e largët në krye të qeverisë në Tiranë në marsin e vitit 1997. Unë atëherë kam qenë vetëm 4 vjeç dhe sa më shumë rritem e mësoj për historinë shqiptare, po edhe kuptoj për sfidat e shoqërisë së re demokratike, aq më shumë ndihem krenare për se si Imat e mbajti mbi supe barrën e frikshme të asaj periudhe aq të trazuar. Relativisht shpejt gjërat u qetësuan disi, po vetëm kush rritet me një prind politikan mund ta kuptoj se sa jo e lehtë është jesh fëmia e një babai apo nëne që merret me politikë. Se sa jo e lehtë është të mësohesh me një prind që për kohë të tëra të puth vetëm në gjumë. Se sa e vështirë është të gëlltisësh fjalët e këqija për të, për të cilat nuk mungojnë asnjëherë fatkeqësisht, dhe sa jo e lehtë është ta ruash atë, po edhe veten apo familjen tënde nga zarare që ndodhin nëse abuzon me mbiemrin tënd, për të fituar kollaj notat apo gjërat që në jetë fitohen vetëm me mund. Pavarësisht detyrave të rëndësishme që pati në vijim dhe mungesave të shpeshta në të përditshmen tonë për shkak të detyrës, babaju kujdes gjithnjë që ne të mos harronim asnjëherë vlerën e punës, të mundit për t'ia dalë, si dhe të mirësjelljes dhe të modestisë. Ndërsa unë u përposha gjithnjë që t'ia kthej dashurinë për kujdesjen, mundimet e tij me nota të mira dhe arritje që ta bënin sa më të lumtur. Sot është dita t'ju rrëfej një sekret. Me babain kemi pasur vetëm një konflikt. Ai e donte kaq shumë këtë familje të madhe, sa donte me patjetër që unë të bëhesha pjesë e juaja. Po ne në shtëpi jetonim aq shumë me hallet e me dertet e Partisë Socialiste, sa na duke i pa imagjinueshme, mamit në radhë të parë, që të shtonim në chatin ton numrin e të angazhuarve direkt në punët e partisë. Pas diplomimit tim në drejtësi, si dhe eksperiencës së fituar si asistente ligjore në studio ndërkombëtare dhe qendra të shërbimit juridik Falas, me orientim asistent sociale dhe çështjet e emigracionit në Londër, unë u ktheva në Shqipëri. Por nuk u dorëzova që të përfshihesha aktivisht në partinë që gjithsesi e kemi patur në shtëpi që kur kam lindur. Hyra në sektorin privat si juriste, pra një studio ligjore ndërkombëtare, dhe më pas në një prej kompanive më të mëdha të telekomunikacionit në vend. Me pasion e përpjekje, u rrita profesionalisht, hap pas hapi, për t'u angazhuar më tej edhe në organizata ndërkombëtare. Në një farë mënyre e munda babain në konfliktin ton të brendshëm, ose më sakt, mendova se e munda. Por ja që si gjirokastrit më kokëfort se unë, në fund fitoj ai, që me ikjen e ti më solli këtu mes jush, për të mos ikur më. Baba, uroj që ti jesh duke më parë sot nga atje lart. Dhe shpresoj që ti jesh krenar me mua sot dhe gjithmonë. Do të bëj çmos ti jem në lartësinë e emrit të mirë që ti më le, si pasurin më të madhe që një prind mund të lërë fëmijëve të vetë. Do të angazhohem me mishë e me shpirt në këtë familje të madhe, e cila pas ka qenë e thënë të bëhet pjesë edhe familjes sime të vogël, nesër dhe gjithnjë. Miq të shtrenjtë të babait tim,
Unë base nuk do të arrit dot ndonjëherë ta mbush boshllëkun që ai la në familjen tuaj, e cila nga sot është edhe imja. Por ju garantoj se do të jem modestisht dhe kokëforcisht njëra nga ju, me ju e për Shqipërinë që duhet ta bëjmë të denjë për fëmijët tanë. Si shto është e imat, po nuk e bëri Partia Socialiste, kush tjetër mund ta bëj këtë vend? Dhe sot, e me sa duket për shumë kohë akoma, përgjigja mbetet e njëjta si kur ai ishte gjallë. Askush tjetër. Me mirënjohje të thellë për vllazërinë që i dhat dhe të gjitha nderimet që ju i bët shokut tuaj të dashur, unë do të përpiqem me gjithë zemër t'ju afitoj zemrën, jo si vajza e Bashkim Finos, po si Megi Fino, antarja më e re e familjes suaj. Faleminderit.